Më shumë se 120 persona kanë humbur jetën në luftimet përreth kryeqytetit Liban, Tripoli. Organizata botërore e shëndetësisë ka bërë të ditur se më shumë se 561 persona, mes tyre dhe civil, janë plagosur që nga 4 prilli koha kur shpërtheu konflikti armatosur. Bashkimi Europian njoftoi se ka tërhequr punonjësit e misionit ndërkombëtar të sigurimit të kufijve nga Libia. E ngarkuara e BE-s për politikën e jashtme, Federica Mogherini, bëri thirrje trupave në lindje të Libisë të generalit Khalifa Haftari të ndërpresin operacionet ushtarake dhe të kthehen në tryezën e bisedimeve në drejtimin e OKB-s. Por pavarësisht thirrjeve të ndërkombëtarve për konfliktin armatosur në Libi, Haftari, komandanti i të veçpallurës ushtria kombëtare libiane, që mbështetet edhe nga Rusia e Egjipti, ka bërë të ditur se do të vazhdoj ofensivën kundër qeverisë së njohur ndërkombëtarisht. Megjithatë, njësitë e trupave mbështetëse të qeverisë në Tripoli kanë frenuar ofensivën. Haftari ndërkohë është vendosur në lindje të Libisë për të siguruar dy portet kryesore libiane të naftës.